Tensioni mes Luizit dhe Kristit kishte nisur për javësh dhe më në fund kishte arritur pikën e vlimit. Luiz nuk duroi dot më dhe vendosi t'i linte të gjitha zhgënjimet mbi Kristi. Fjalet e tij ishin si kam që i pren Kristi thellë në shpirt. Kristi u trondit nga gjërat që po thoshte Luiz dhe ndjente gjakun që i vlonte nga inati. Luiz vazhdoi sulmin e tij verbal, duke akuzuar Kristin si maniak seksual dhe duke i përdorur vajzat si objekte për të fituar më shumë shikues. Garuesit e tjerë mbetën të shtangur në heshtje, të paf për të besuar atë që po dëgjonin. Duke i qartë se Luizi i kishte mbajtur këto akuza për pak kohë dhe tani po i përdorte për të rëzuar Kristin. Kristi u lëndua dhe u ofendua thellë nga fjalët e Luizit. Ai e kishte menduar gjithmonë Luizin si një mik, dikë të cilit mund t'i besonte dhe të mbështetej. Por tani ishte e qartë se Luiz nuk ishte gjë tjetër veç se një shok i rrem, i interesuar vetëm për të çuar përpara interesat e tij, edhe nëse kjo do të thoshte t'i godiste miqtë e tij të supozuar pas shpine. Garuesit e tjerë panë të tronditur ndërsa debati vazhdonte të përshkallëzohej. Ata e dinin që kjo lloj drame do të ndodhte në një reality show, por nuk e prisnin kurrë që të ishte kaq intensive. Situata ishte e tensionuar dhe duke qartë se nuk kishte asnjë mënyrë të lehtë për të zgjidhur konfliktin mes Luizit dhe Kristit.